te deklaratave të hapura publike që i dëgjum sot prej presidentit Thaçi, zoti Thaçi gjithmonë ka qenë kërcënim për kundërshtarët e tij politik. Kolegu Beratenier për se afërmi, po ashtu edhe avokati i Kara me punu me to sa ka qenë në zyrën e kryeministit. Unë nuk e njoh personalisht, po unë janë njoh veprimet edhe mënyrën se si vepron zoti Thaçi. Pra, ai se cilin që konsideron rrezik për veten, për pushtetin e tij, për idetë e tij që don t'i çon përpara, ai shpall armik, pastaj shpall luftë deri sa ta rrëzoj apo ta zhbej tërsisht. Dhe për të arritur këtë nuk zgjedh asnjë mjet, asnjë mënyrë. Pra, përdor të gjithë mekanizmat që i kanë në kontrol, tu përfshi, polici, prokurori, AKI, të gjitha këto që kanë ndikim të jashtëzakonshëm, për ta eliminu një pengesë që mund t'i dalë rrugës për qëllimet dhe idetë e tina. Në rastin me Haradinaj, dallon pak për shkak se Haradinaj është kocke fort për të luftuar dhe për të përtyp që është dhënë zoti Thaçi. Në këtë rast pra kemi një lloj përballje, mos ta quaj titanesh, por mes dy liderve, njëri me fuqi më të madhe politike dhe tjetri me fuqi më të madhe të karakterit, pra të karizmës, që është zoti Haradinaj. Dy njerëz me funksionet më të rëndësishme në shtet, pra presidenti dhe kryeminist, pavarësisht kësaj fuqisë individuale që mund ta kemi këtu. Dhe fuqia individuale shpeshherë krijon këtë balancin mes fuqive tyne, pastaj që mund t'i nxjerrin qoftë në tavolinë, qoftë në arenat e tyne aty në politike.